Policianë e pavarur. Ka absolutisht ka pas problematika që në 2016 e deri sot ka pas problematika të mandatit të implementimit. Një pjesë e problematikave kanë mburuar nga vetë kuadri ligjor që u krijua për reformën në drejtësi, i cili po ta shikosh me një sy të vëmendshëm del se një pjesë e kuadrit ligjor ka qenë një anshëm, domethënë synon të projektimin e disa emrave, disa personave dhe me një farë si vjet e caktuar për të drejtuar institucionet e drejtësisë. Një prej këtyre për shkakun ka qenë ai kufizimi me 15 vjet, që duhet të ishin patjetër 15 vjet në sistemin e drejtësisë. Dhe po ta numëroj, po ta shikoj këtë 15 vjeçin i bitakonte që asnjë nuk mund të futet në sistem në institucionet drejtuese të sistemit të drejtësisë pas reformës, pas nga ata që kishin filluar magjistraturën në 2004-2005. Që është një farë, domthonë ne na bën të dyshojmë se ka edhe diçka politike aty. Ajo çfarë tha ambasadorja, mua nuk më duket para lajmrim. Ajo është identifikimi i problemit. Domethënë, ajo ka shpallur problemin. Ka shpallur problemin, është shumë i thjeshtë. Avokati e relativizoi pak çështjen. Domethënë, duke thënë se kryetari i SPAK-ut nuk ka rëndësi. Okej, në ligj kryetari i SPAK-ut tashu, domethënë ka pak kompetenca, domethënë prokurorët mund të veprojnë kryesisht pa që nevoja të marrin lehen tek shefi i prokurorisë, tek drejtuesi siç ka qenë më herët. Por megjithatë pozicioni i kryetarit i kreut të SPAK është induktiv, domethënë kudo shefi është induktiv, gjithsesi domethënë. Por ne nuk kemi në loj ose ambasadora nuk ka atakuar vetëm kandidatët për SPAK-un. Do duket se ka një problem që e theksoi Andoena, ka një problem të madh, domethënë konkurenca ka kaluar nivelet e konkurrencës profesionale, siç duket është konkurrencë e cila është shtrirë në nivelet e influencave dhe njerëzve që arrin të influencojnë ose tentojnë të influencojnë në përzgjedhje. Ne kemi 3 kandidatë, ne nuk kemi 30. Që themi që okay, kemi u krijuan atë kandidatë, le të themi që kishte një rezervë në pjesëmarrje në gara. Kemi 3 kandidatë. Dhe duke patur 3 kandidatë, domthon betejë shumë e dukshme, është shumë e qartë. Bile ambasadora thotë duhet të ketë transparencë, po vetëm transparenca në këtë rast nuk është ajo shumë e domosdoshme sepse betejë është shumë e dukshme. Ndërkohë, nuk e ka vetëm SPAK-un, mendoj unë. Aty janë 2 institucione në lojë, është Këshilli i Lartë i Prokurorisë, është edhe SPAK-u. Dhe e ka po aq sa e ka me SPAK-un, domethënë që mund ta ketë me kandidatë, e ka me KLP. E cila është bartëse e presionit, bartëse e influencave dhe mund ta reflektojë këtë përmes votës tek kryetari i SPAK-ut që zgjedh. KLP-ja ka pas problematika. Problematikat të cilat janë shënuar që në fillim. Problematikat, domethënë opozita kohë më herët, ka pas kërkuar që kjo ka qenë parashikuar edhe në kuadrin ligjor, në kuadrin në kuadrin e afërt ligjor me reformën për drejtësi që të gjithë ata që drejtuan reformën për drejtësi të mos merrnin përsipër të drejtonin institucionet e drejtësisë. Gjë që nuk ndodhi kështu. Opozita ka tentuar vazhdimisht edhe ka thënë vazhdimisht se ka theksuar. Natyrisht majoranca nuk e ka theksuar ndonjëherë se kishte bërë vetë atë punë. Nuk e ka theksuar as ndërkombëtarët nuk e kanë përmendur këtë gjë. Por kohë të fundit gazetarët kanë ndryshuar një rregullor aty. Rregulloria të KLP-ja ka ndryshuar një rregullore e komunikimit. Çdo sot? Po, dhe gazetarët është rregulloria që mbledhë mos janë të hapura ose të kenë mundësi të bëjnë edhe të hapura edhe të mbyllura varësisht prej ashtu. Dhe gazetarët e kronikës që ndjekin zakonisht mbledhjet e KLP-s protestuan shumë dhe u anullua. Kjo është anulluar, por kjo tregon se aty ka një gradient përmes të cilit funksionon domethënë një farë frikë nga media, sepse ndryshon ti rregulloren, tenton ta ndryshosh rregulloren e medias pak javë përpara se të votohet për kryetarin e SPAK-ut. Cila është arsyeja? Sami, le të theksojmë që